Ndonë se dita e djelë ka qënë një ditë me djelë, për shumë e shumë qytete është frytëzuar për të kaluar kohë me familje, ndërko për Shkodrën është frytëzuar për ndërtuar një protest me temën Dukagjin i kërkon rrugë. Një kërkesë e përsëritur që është e vërtetë, nuk është demonstrata e pare banorëve të Dukagjinit të cilët kërkojnë infrastrukturë për të mbërritur më shpejt tek facilitetet bazike, një rrugë që e lidh Dukagjinin dhe të gjitha këto fshatra, janë plot 30 fshatra, të lidhin me Shkodrën. Jemi në komunikim në këtë moment me Skype me Anton Kosterin, avokat, për të kuptuar më tepër se çfarë ka ndodhur. Mirëmëngjes, të përshëndesim. Faleminderit për ju për mundësinë që më jepni për të folur në lidhje me protestën e djeshme dhe pararense dhe kërkesat tona për ndërtimin e rrugës së Dukagjinit. Dje ishte 16 vjetori i aksidentit që ka ndodhur në vitin 2007, ku kanë humbur jetën 10 persona në fakt, por ishte edhe fati mirë që pasën 3 nga këto udhëta kanë shpëtuar, të cilët ishin të pranishëm dje në protestë dhe ishte një mesazh jashtëzakonisht i rëndësishëm për jetën, për atë mundësi që ne i kërkojmë shtetit shqiptar për të ndërtuar rrugën atë trase që është dhe për ta bërë sipas standardeve evropiane. Është jashtëzakonisht, po them, e tush me të lehuar, që në vitin 2023, pra 30 vite demokraci, ne nuk kemi një rrugë që t'i u tre njësi administrative. Unë nuk di këtë njësi administrative në Republikën e Shqipërisë, e cila nuk është e lidhur me rrugë të asfaltuar, nërko që tre njësi administrative të Dukagjinit, që janë Pulti, Shoshe dhe Shala, janë pa rrugë të asfaltuar. Ne nuk kërkojmë thjesht ndërtimin e një rrugë për të hedhur para dëm, për të shpërdoruar para publike, ne kërkojmë ndërtimin e kësaj rrugë për të rigjadhëruar atë zonë, për të rikthyer ata njerëz të cilët e kanë braktisur atë zonë, të cilët në fakt po e shërrojnë në një zonë totalisht të shkretuar, një shkretëtir. Ne kërkojmë ndërtimin e kësaj rrugë për të dhënë mundësi fati se qindra dhe pse jo ndoshta një kujtina, të cilat qartësisht është provuar se kjo ka ndodhur në të kaluar. Mjafton këtu të përmendim vetëm thefe, i cili është vetëm 10 vite ku është promovuar dhe sot ka rreth 60 bujtina të ndërtuara funksionale se cilët funksionojnë shumicën e kohës. Por, thefe për shkak se ka vetëm një rrugë dhe është një rrugë jashtëzakonisht në vështirë malore, shumicën e kohës është e zënë, pra turizmi malor atë, kryesisht është i aplikushëm vetëm në periudhën e verës. Me ndërtimin e kësaj rrugë, jo vetëm thjesht, por janë edhe 30 fshatra të tjerë të cilët mund të hyjnë në biznes, mund të hyjnë në treg për të ofruar shërbimet e tyre që janë aq të bukur ndoshta, edhe sa thjesht që ofrojnë edhe ato resurset e tyre, bukuritë e tyre natyrore. Gjithashtu, ne i kemi bërë ditur shtetit shqiptar që me ndërtimin e kësaj rrugë është një mundësi për të lidhur Shkodrën me Gjakovën, për të shndrruar edhe një herë zonën Shkodrën në një pikë nevralgjike të veriut, në kryeqendër e vërtet të veriut. Ne kemi parë ato dhe në të kaluar dhe largimi gjykatave dhe largimi institucioneve. Rënja e rëndësisë e gravitetit e fizikitetit, kaq të rëndësishëm, kaq emblematik, kaq historik, është shëndërruar në ikën e shumë njerëzve, në largimin e shumë njerëzve, në shpopullimin e fizikitetit mrekullues. Dhe me ndërtimin e kësaj rrugë, me hapjen e një varianti të ri biznesi për zonat malore, absolutisht jam i sigurt 100% që do rritet shumë numri turistëve që do vinë në Shkodër dhe më pas në gjithë zonat e Dukagjinit. Zotë Kosteri, për ta kuptuar, përse sot nuk kemi infrastrukturë? Në fakt, infrastruktura mungon në rrën vendi mund thuash, pra është infrastrukturë dobe. Vetëm të përmendim faktin që për të ardhur nga Shkodra në Tiranë, sot jam në Tiranë, praktikisht për të zhvilluar një seancë time gjestore, duhet 2-3 orë, ndoshta edhe 4 orë nga dia për shkak të trafikut, për shkak të mungesës së infrastrukturës. Por ne po kërkojmë ndërtimin e një rrugë, rindërtimin e një rrugë, e cila është jashtë çdo lloj kriteri teknik, ligjor dhe nuk di çfarë. A është një rrugë ku sot mund kalohet vetëm me makina të posaçme? Nuk, dikur ka kaluar autobusi, dhe pavarësisht nuk është asfaltuar. Ose përshkohet në këmbë, besoj nga shumë banar. Po, në të atëpër të këmbë, po. Po, sot në këmbë, dhije që cilësohet sport, hiking, por banore mund të bëjë një ditë për halë, por mund të bëjë gjatë tjetës. Pikërisht, kjo është në syrë se që kjo zonë është braktisur. Në gjithë kanë, ati nuk ka asë i shërbim.
nuk ka shërbim selektor, nuk ka shërbim arsimor, zero shërbim, sepse askush, shtrada që të paguat, nuk shkon për të punuar atje, në qoftë nuk e infrastruktur dhe shërbimet bazike. Zotë Kosteri, është thënë që protesta do të përshkallëzohet. Cilat janë masat që ju do nërmerni nëse nuk merni një përgjigje? Ne, unë jam vetëm një qytetar i thjeshtë. E rëndësishme është duhet të përmendim që kjo lëvizje, kjo protestë, ka filluar nga njerëzit e thjeshtë, të cilët janë bashkuar me njëri tjetrin dhe kanë shkuar, miqtë e tyre kanë shkuar, njerëzit e tyre për të marrë pjesë në këtë protestë. Ne jemi rreth 30-40 persona, deri në 50 persona, të cilët bashkohemi 2-3 herë në javë për të diskutuar për hapat e mendesëm të kësaj lëvizje. Aktualisht, ne kemi bërë një protestë, pra ka qenë protestë e dytë ditën e djeshme dhe ne jemi duke pritur reagimin e institucioneve shtetërore në lidhje me protestat tona. Kërkesa jone është që më një herë fillojë ndërtimi i rrugës, nuk keni asnjë kompromis tjetër me askënd. Ne nuk duam, nuk na intereson procedura, nuk na intereson koha, nuk na intereson politika. Por juve ju duhet një rrugë. Cili do të jetë hapi i radhës? Do presim një herë, do të thotë saku reagimin e institucioneve, nëse nuk do ketë reagim. Normalisht protesta mund të jetë për para kryeministrisë, për para parlamentit, nuk e di. Do vendosë komisioni... Pra i zhvendosni drejt Tiranës protestat? Po, edhe kjo është i variant i cili nështë nuk mund diskutuar, por aktualisht nuk mund të më zhe, sepse nuk jam mund që i vendosë, në komision për i rrët 30-50 personat të cilën vidën shumë shpesh, dhe vendosin ata se qëpar do përë. Unë jam thjesht i pjestar, i thjesht i gjithë, unë jam i lamitar, nuk kam do një rëndësi, nuk vendosin. E qartë, Zoti Kosteri, unë të falenderoj për gjithë informacionin që në sëllën këtu studio. Ne urojmë vërtet bëhet më e mira për të gjithë banorët e këtyre 30 fshatrave që me sa duket e ka një kërkesë për sritet vit pas viti dhe do t'jemi në kontakt për në gjithë zhvillim të mundshëm që do t'ketë qoftë me një përgjigje nga në institucionale apo qoftë edhe me protestat të cilat do t'vijojnë. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj, ju rëgjit në barë, jaftë në barë. Faleminderit.